Thasët me Leki kanë hedhur në kanal me ujë, habit zëvendës kryeministri, Jasi Ndoqa, drejtorin e burgut dhe AKU-s që blenin votat. Zëvendës kryeministri Erjon Braçe ka bërë një deklaratë forme i ftuar në një studio televizive në lidhje me shitbleriën e votave gjatë zgjedhjeve të vitit 2017. Ai është shprehur se gjatë zgjedhjeve vetë personalisht kanë ndjekur pas rrugaçët e PD-s dhe LSI-s, të cilët Thasët me Lek i kanë hedhur në kanal, pasi kanë vënë re se ndiqeshin. Në Lushnjë i kam ndjekur mbrapa, se në Divjak nuk u ambante. Si nuk gjeti prokuroria një fakt për këto blerje, rrugaçët e PD-s dhe LSI-s qarkullonin në rrugët e Fierit dhe Lushnjës me Thasë me Lek, ka përfunduar Erjon Braçe.